Përshëndetje të nderuar nga unë edhe Arisi për ju marakli të trikave, sot kena me jau bo do trika. Me numra, normal me matematik, këtë jetë është matematika, po Aris? Po, qashtu. A je sigurt? Po, 100%. E, qashtu. Shkojna me trikun e parë, sa në të këna në rrugë të shtapiqat. Shkojna për shembull që është 8, sikur ki 8, peshe 8 që në rrisë. Po. Su bo alo tesh mos rrej. 8 minus 11, që kjo është 11, që tash është 11, Barazi me 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Që është Aris? Mund edhe ju të shpia me gjithë që gjithar shkopinjesh, Fyshta. si fyshta, e me bo edhe ju. Kur t'ju vjen naj musafir, naj djali hallës, a naj djali tezës, a naj. Ale edhe një. Që të që dol pak si shtrem. Kryesorja 8 është. 2 ki drejt me lëviz me dale sakt që ke. 8 minus 11 barazi 8. Hajde. 2 ki drejt me lëviz me dale sakt. Në që e kum bo një gabim. Po tani moj. 8 plus 11 barazi 8. Stash ki drejt 2 mi lëviz për me dale sakt. Që kjo stash është në rregull. 8 plus 11 barazi 8. Tash 2 kemi lëviz me dale sakt. A kina ide që kime po? S'po di ti be. A, që po ta më. Që mund është me nxirë për qëtyne për shembull 8 plus 11 barazi 8. Po rrezikoj qështu. 8 minus 0. He? 8, me ja hik 8 që 0, sa jetë 8 që? Sa bëhet 8 që me po me ja hik 0? Jo. Ha? Jetë apet 8, se si ke hik kur gjë. Ka pështill. A ta që jo, me mundu dohet që, e, Mos me lon trunin pa lidhe me po nejt. dhe, po, nuk ka truni veç me nejt haku i flok vetëm. Do të me përdor trunin me lodh, pak është. A keni ju na ide? Qysh be ju? Ko, po kallaj është. Dy shkopa mi lëviz me dale sakt që ke. A kina ide që po bo? A veç një shumë që po atin. Hajde, hajde, që? A në cilin s'do të me prek? Qysh? Cilin s'do të me ik asnjë. Jo, me të kallëzu cilën do të e din tani. Jo ti. Hajde. A tani moj pro pak, ma që po lyp ndim. Hajde. Veç pi që tu të ziknej ki me prek. Këto në rregull janë. Veç që të që të pi plusit e knena. Kimi prek dy shkopa për me dale sakt. Hajde, kur ma let mos ka që shkon. Veç me të myt. Qështu? Qa ke? Veç pak, ka bëjmë teknik. Hajde edhe herë. Mos e lkon Nëse s'ëm për se po na prishen numrat. Qështu? 19 minus 11. Ha, Barazi 8. e qëllova. Po e qëllove pasit një bova. Kjo pra është zgjidhja 19 minus 11 bojnë 8. Kalofshi mira, shumë të qartë jeni. Shimi. Përshëndetje prap. Edhe një trik tjetër për juve. Edhe për Harisin njëkohësisht. Për mu. Ama që ja qëllon qëto 20 euro e ki. Për një me. Të letrës, 2 ka 10 kap, ta shto një 20 që të vjellë. O, i sholla. 10 e 10 bojnë 20, apo? Po, 10, 10, 20. E, 2 dhe një shumë. 0. E tash sa bojnë t'i kallëzëm qëtu, pra. Qëre. E bojna një 18. 18. A pëshë 18? Pesha. Peshojnë hamam, se kum bo alo. Se dale. Qështu e bojna një 18. Me Shkopinje, kena gjetë kësaj radhe Laraman. I dove hisët që tash baski me qytetër. Ha, 18. Plus. Plus, si sa një del. Që të? Një mama bre pak se marrë dhe babu. A mi dhe, qa me bu barazim? Nënsh. Nënsh, Bone nënsh, si të po. E këta me bu barazim. Bane barazinin. Po. Shumë i një dy kësi. Që? Ose veç qa mi ta e në kësaj dhe vazhdoj që. Bane ti barazim. Veç pak. U, po na dalë ka mollë kjo doj. Pak, po. 15 ose Jo, se është 15, po është 17. 17. 18 plus 9 baraz e 17. Dy kimi lëviz me dale sakt që kjo. Zdi sa po mundet më dëk në kamerë, mos jena pak ma knena, po dëket 17, që që atje? 18 plus 9 baraz e 17. Normal kjo s'është e sakt. Po do dy lëvizje në me mi bo se harrova me cek. Qa po të duket që kjo farë detyre e leta e rona? Kjo kë ka shumë e lehtë veç e zëshme me bu. Qysh e lehtë e zërshme me bo, po që po i përzin sene, ta është e lehta e zërshme. A është e lehta e zërshme, Aris? Pak kësaj dhe pak asaj. Hajde, hajde, gjoje. Një i dumari mo nga truni ce. Dy kimi lëviz, dy shku, po. Me dole sa. Ja futi posha, ja. Hajde, gjoje. Jo, po më jetë gjoni. Qysh be heq kur? E gjoni, e gjoni. E një be më ato pa heq kur, shansë ka. Qa bu? Jo be shumë e lehtë është me zitë. Dhe të më i që mbadet me prek. Se di E, qysh. a dhe si po, si në tjetrin, Po. si veçe, me tani mu. Tash, ki me lëviz të në antë. Në Nuk ka mos i kur në trikun e por piktujt e knena që tash. A po kupton? A me bile veç të të më i që na do të me prek të tjera ta i di qysh ja bëj. Mëre ki me prek 18-shin e, tjetrën e, 17-shin e. Po këtu ish dy lëvizje i kam. Mirë dhe, dy lëvizje më kemi prek tana. Dy lëvizje shamat. A di që i bjen për shembull me i prek tana, e kop që tu e qet që atje, e kop që tu e qet që ka. Për që ata përzihen tana, nuk është sigur në trikun tjetër veç këtu knena, të me dole sa. Pret se Tash ki punë me tana. Gjejta diçka. Qa gjeteve? Tilla tilla diçka pret. Ja. Hajde, hajde, sot, punon dika. Sa bojnë 18 plus 9? Çka? Sa bojnë 18 plus 9? 27. Sa barazimi atje? 17. Keq është. Po të mungojnë 10 atje. Mareja 10 dyqysha, ne na tani bëhet se sa. 10 sajda. Ore, po ta hupi krejt. Krejt kemi lëviz, ka pak me dy lëvizje, do më thonë, e merr dikun e qet dikun, e merr dikun e qet dikun edhe del e sakt. Ku po e leta kur të kallëzoja. O kështu duket shumë, shumë e komplikune. Di pa. Del ku del. 18 minus 8 Bora, kur gjë heq. Barazim e kur gjë heq. Ku po leta kur të kallëzoj. Shumë e lehtë është, ha. Besoj që edhe ju e keni gjetë ditash dikush. Qa kjo? Ish pak, pret. Edhe një keni gjetë. Ah. Qa? 18 minus 5, 13. Po nuk është kjo ajo që ku më Ja, që ne, ja, ja, u krysh do se. Hej, atë që na ka ndodhur, është tash i pas ka dy zgjidhje kjo. Po Ka pas kere, vëlloj. Sa i je këtë shtë? 2. Hajt kthej ku kem? Që të ke nona, po. Po, Që? që të ke plus. Edhe dule sa. Po është nuk është kjo përgjigje. Oh, viska të bëj, ja, ja, baskita. Po po, që ta, që ta shpjegoj jo ne. Nuk është kjo përgjigje, që e kum lyp unë. Ani hajt, po Edhe pse është e saktë, dy përgjigje i pas ka qenë një unë e gjetë ti. Qëre tjetra që është? Një unë e shpika. Qëre tjetra që E është? kum di që që atje 10 kam kum. Qëre tjetra që është? Je, në, në, se gabim e ka. Kthej stop. Jo, mirë ke kthej stop. detyra. Je, je. Gabim e i ka une. Qëre që shkon përgjigja e saktë? 10 plus Edhe 3. desha që shko 10 është. Ai ku meritua jo, po. Kur të këshish me njonin vesh, po. Qëre e ka qëllu e përgjigjen e saktë, por nuk është ajo që e këna lyp na, se 10 plus 3 borës e 13 e kom Kur përgjigja. të këshish me njonin vesh, ja kum qëllu. Sa interesant që është po dalë ka dy here. Të Dy qysh ke? përgjigje të sakta i pas ka. 17 ke qko. Po, që atje 17, bënë 9 qëto, 9, edhe kjo ke 18 qëto. edhe kjo ke 18 qëtë. Sa interesant, dy përgjigje të sakta i pas ka që kjo, e zbulum rrugës, a? Kalofshi mirë. Përshëndetje të nderuar, gjendemi këtu në Nordheim të Heilbrunit, në Gjermani pra, në firmën Rifa Craft. Pronori i firmës Rifa Craft është Lavdim Surdulli. Mirë, përshëndetje. Pra, kompania Rifa Craft funksionon edhe në Gjermani edhe në Kosovë. Kosovë është pronor Valon Surdulli, kurse në Gjermani, si që të cekum, Lavdim Surdulli. E, tash funksioni i kompanisë firma Craft është kështu. Kanë lloj-lloj pune për juve. Për të gjithë ata të interesumit prej Kosovë edhe prej ku do të qoftë që kërkojnë punë, mundën mu lajmëru te Rifa Craft. Sepse Rifa Craft bashkëpunon edhe me shumë firma tjera, edhe ju gjon punë çfarë ju përshtatet juve. Pra, e bojnë shërbimin si ndërtim, moleraj dhe çdo lloj rregullimi mekanik, të gjitha llojet e industrive, makina CNC, e shumë e shumë punë të tjera. Të gjithë të interesuar që dojnë me punu në Gjermani, si nga Kosovë, nga shtetet tjera, thash edhe njerë, mund e mu lajmëru te Rifa Craft në Kosovë ose në këtu në Gjermani, numrat e telefonit e keni në fund aty. Kushtet janë shumë të mira, sigurimin internacional e kryn, do më thonë, kompania Rifa Craft. Juve çka ju dohet ves me pas një pasaport valide, do më thonë që ka afat. Edhe me kontaktu në telefon edhe me gjithë punën tonë të preferune. Kur gjë tjetër nuk ju duhet shumë thjeshta, normal edhe paret për bilet, tani me ju në autobus ose në aeroplane me orë. Që e ca duhet. Se shumë herë më keni thonë, masi po shkon në Gjermani, gjona punë, gjona punë, që ju gjeta punë, kam jo ras punë. A, që ashtu? Që ashtu A, është. keni shumë punë. Për të rëfalloje. E, këta bashkëpunojnë edhe me shumë firma tjera, nuk janë veç vetë, dhe më thonë, nuk kanë këtu punë, gjojnë punë tjetër firmë, në cilën përshtatesh ti për shembull që të kam veran. Muni këto punë krejt me i kry nëpërmes telefonave, merr në vesh me këta. Me Rifa Craft puna e ndershme është rezultati i sigurt, ku çdo punëtor ka rëndësi tek ne. Është logo e kompanisë Rifa Craft. Pra, si që ceka edhe një here, firma Rifa Craft bashkëpunon me shumë firma tjera, si për shembull me këto që peshini këtë, edhe kënena normal, kjo është, unë s'po di as mi thonë, kjo Z po shkruan, C po u lexojke, kjo punon nxemje, ujë, elektrik, një ndër firmat që bashkëpunon firma Rifa Craft është edhe kjo, edhe shumë të tjera. Pra, lajmëroni, keni lyp punë, ju kom ras punë tash. Miq të dashur, për fund ju përshëndes edhe një herë me pronorin e firmës Rifa Craft. Lavdim Surdulli, faleminderit, mirë se vini, ju presim.